Tani, shikoçik. Jan plazh këtu. Ës rruga kjo, rrugë e pastruar e borshit kjo. Rruga jan plazh aty. Direkt këtu ke lokal. Edhe ç'a lokali? Mirë se erdhat. O, ka dhe lule lokali. Hë. O, pas e hodhe më. Ka dhe lule lokali. Edhe jemi te lokal këtu. Do thuash ti kanë lënë çik kështu, ashtu. Ky është banaku i lokalit. Ka dhe shika tërash i futesh këtu në banak. Do thuash ti s'ka gjë për të pirë. Ka çezmën këtu. Ka drita këtu të karikosh telefonin. Muzikë s'ka pa, se fishkëllëim atje. Ka dhe emër atje, Ali Pasha te Pelena. Po të pyesësh në borsh. Ure, ku është ky lokali Ali Pasha te Pelena? Hesh janë i zëdi. Po si do jo këtu e ke, ke këtu edhe. Hajde, quna, qa do pini? Ju të dyja atje, qa do pini? Qa do merni? Do merni një? Po ti këtu, ule këmë, më ule këmë nga jo, qëto atje? Po, po, do të ndjek në lokali, po i ka ndej. Shiga kjo. Shiga, shiga, shiga. Po gjithë të tavolina këtu. Dhe mbushëm dark. Vim dark, bim në i parti këtu. Ore, ka drita atje, shi. Po, s'ka drita atje. Do, mos i vut gishtat me të korendi. Shka ka për lokal bërë i botës, tu e ka ikur. Ore, mos e kanë zën? Mos e kanë zën? Jo, nuk e kanë zën. Po, atë të zotin thëm, jo lokalin. Me lokalin se ka zën njëri. Shqy që bëhet, ore? Kemi lokal falas më bërë, vjen këtu? Mos i fut duart. Do vim sonte, mos, ja. Ule i këtu, shi. Vjen të lokal i botës, është lokal këmë bërë, ja ku thot, tje. Ali, pash të Pelena, lokal, ati është vëndi për atë, për muzika, këtu ka lule, ati është shëshë grilli, barbequja, ulesh këtu, si pasha, vë dhe këmë të tu si pasha, edhe këdhe, jo, në fakt, qofë se ke atë, qofë se ke detin atje, i vë këmë të tu, pëse ti vësh atje, rri këtu, i vë këtu, o më tra, ma sil një birë më bla. Kriko. Po kriko, po se dua kriko, ti e di që se pi kriko. U, paska ujë, paska. Ka ujë? Ha të shipe. Po le që shohu, kam parë ujë, në borsh jam. Në ujë ke, në borsh kemi ujë sa të duash. Edhe në shtëpi po të vesh ke ujë plot. A, që kënaqesh këtë more. Pushime verore në borsh.